Për hapin e parë të Kosovës në Këshillin e Europës, do të kemi një bashkëbisedim me zotin Petrit Selimi, ish ministër i jashtëm i Kosovës. Zoti Selimi, të përshëndes, mirë mbroma. Përshëndetje, si jeni? Tashmë mund themi se Kosova është në Këshillin e Europës, apo le themi ka ca kushte sërish për Kosovën, cilat duhen plotësuar me patjetër? Jo, fatkesish Kosova nuk është HPR sot antare Këshillit e Europës, është një rrugtim, themi, treni dhe një kaluam një stacion të rëndësishëm, një stacion të një komisioni cili pa rekomandimit dhe cilme nuk bëjë hapi arshëm. Hapi arshëm është asambleja parlamentare, po ashtu në nivele rekomandus, ndërsa të themi finalja madhe apo vota kryesore, vota ekzekutive, është ajo e këshillit të ministrave, dikur me 17-18 maj. Ne edhe më herët në Parlamentin Evropian kemi pasur parlamentar kryesisht miqësor dhe është organizëm që e njeh Republikën e Kosovës edhe në Këshillin e Evropës fatmirësisht parlamentarët si të tillë nga grupet e ndryshme qoftë partive popullore apo socialdemokrate, ALDE, liberale e kemi një shumicë solide për 2/3 të nevojitura dhe të njohura. Por tash mbetet të shihet se a do të ketë kushte të forta tek votimi i ministrave, aty ku qeverit do të japin në rekomandimin kryesor. Numrat i kemi, por të shohim a do të jetë vullneti politik që Kosovës të jepet statusi dhe konfirmimi i antarit më të ri të Këshillit e Europës pa pasur presione në çështjen e asociacionit i cili ka pasur sinjale që do tjetë edhe një kusht tjetër. Po, pavarësisht desha mirësisë edhe numrave, si që thalët edhe ju, duket se kemi një kusht shumë të rëndësishëm, ndër të tjera, asociacioni. Pa shikoni, sa e për këtë raportit Bakojanis, dhe mund të them se ish ministra jashtëme greke, e cila vjen nga një shtetë që nuk e ka njohur Kosovën, por me gjithatë dhe ishte autore një raporti shumë të mëthënës dhe shumë pozitiv për Kosovën. Bindës, për levizje për para dhe për këtë du të jemi falendërues zonës Bakojanis për punën që ka bërë deri më tani. Ajo tha thjesht është një kusht fundamental, kushti që Kosova të respekton gjykatën e vetë kushtetuese dhe supreme në rastin e manastirit e Deçanit dhe kjo u plotësua me vendimin e qeverisë së Kosovës që ti regjistrohet toka e cila ka qenë në një lloj debati publik apo konflikti komunal o qendror, a i hapu ba, tash asociacionin mbetet të shijet, sepse ende nuk e kam asun të qartë, po besoj se as nuk ka pasur as deklarata shumë të qarta, transparente, se a do tjetë kushti final për ecje për para. Ne dëgjuam delegatin apo përfaqësuesin e SBA-ve në dialog Escobar, si dhe zëvend sekretarin e shtetit Jim O'Brien, të cilë në mënyrë eksplicite e ndërlidhen votën në Këshillin e Evropës për vazhdimin e më të tjeshëm të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Kemi pozicionin Gjerman, i cili po kryesisht po deklarohet në përmes deputetve të tyre që kjo nuk është kusht për antarësi, por mbetet kusht apo një detyrim, një detyrë shtëpie për kosovarët pas antarësimit. E patëm edhe një letër nga prezidentja, nga kryeministri dhe krye parlamentari kosovar të dëtuar Këshillit të Evropës, ku ata premtuan në mënyrë eksplicite e bashkënshkruan se Kosova do t'i rrinë besë obligimeve të veta në dialog edhe në themelimin e asociacionit. Pra tash është hapi, tash është debati, a do t'jetë kusht para votimit, apo të mbetet një obligim pas votimit dhe pas antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ju e thatë pako parë, u komplimentua nga Escobar në ditën që ka prekur tokën e Kosovës, firmosja nga ana e kryeministrit të një vendimi gjykatës kushtetuese të vitit 2016 në fakt për manastirin e Deçanit. E gjithë kjo kërkesë ndërkombëtarëve në kuadër të njohjes së komuniteteve apo jo në Kosovë, po a mund të kthehet në një precedent të rrezikshëm diçka e tillë, pra a mund të ketë kërkesa të tjera nga ana e Serbisë për prona të tjera atje dhe si duhet të jetë loja e Kosovës e qeverisë atje Në këtë drejtim? Shikoni, çështja e manastirit e Deçanit apo këtyre 16-17 hektarëve që përdoren nga Murgjit për nevoja bujqësore, ishte çështje e cila ishte përtypur dhe
diskutuar dhe debatuar dhe vendosur në të gjitha instancat gjyqësore në Kosovë. Pra është qoftë niveli bazik deri tek gjykata supreme dhe përfundimisht në gjykata kushtetuese. Po. Që të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, të pavarura gjyqësore, i dhante drejt manastirit. Pra është një vendim jo aq shumë që i përkiste natyrës e dialogut Kosovë-Serbi, sa natyrës e sundimit të ligjit. Po, por ama askush nga kryeministrat nuk ishte marrë guximin ta firmosa, apo jo, duke qenë se mund kishin kosto politike. Po, shikoni, guximi matet në shumë mënyra. 2016 ishte hera e fundit kur gjykata supreme foli për këtë rast. Nga ajo kohë ne kishim kryeministër Haradinaj, Kurti 1, Hoti, Kurti 2. Është e vërtetë që askush nuk e mori këtë vendim. Fatkeqësisht ndërkombëtarët e morën këtë si bazë për një presion ndaj Kosovës, po, me një pyetje shumë thjeshtë. O do t'i respektoni ligjet e juaja dhe vendimet e juaja? Po, qëndrimin e ndërkombëtarëve e dim. Tani, le të flasim pak për këtë pikë të rëndësishme, për këtë ngërç, pse nuk është firmosur më parë. Për çfarë kanë pasur frikë drejtuesit, kryeministrat konkretisht frika në Kosovë? Ka qenë, frika ka shikoni, kisha ortodokse serbe pa asnjë dyshim, sikurse dhe kisha ortodokse ruse në Rusi, në një mënyrë ose tjetër është një dorë zgjatur shpeshherë e politikës së shtetit serb. Qoftë në Malzi, qoftë në Kosovë, dhe fatkeqësisht për kishën ortodokse serbe, ka luajtur edhe një rol antagonist, jo të mirë, edhe në debate politike. Ka kundërshtuar antarësimin e Kosovës në UNESCO në mënyrë shumë të dhunshme verbale, dhe fatkeqësisht kisha në këtë mënyrë u bë pjesë e peisazhit politik. Si e tillë, në komunitetet fetare e ka një rol pak të posaçëm, sepse nuk e njeh shtetësinë e Kosovës si të tillë, dhe ne unë besoj se ne duhet të kemi dialogun ndërfetar, ruajtjen e trashëgimisë si piksionim parsor të një republike sekulare, republike e cila respekton të gjitha fetë, të gjitha historitë, trashëgimin e gjatë kishës ortodokse serbe këtu, po me vetë faktin që bë elementi luftës politike Beograd-Prishtinë e vështirësoj qeverive të ndryshme që të dalë në krah të drejtave në këtë rast ligjore de facto të kishës ortodokse serbe. Po, kemi në garanci se nuk do të forcohet edhe mëtej në këtë ndikim kisha serbe në Kosovë? Nuk e besoj se pat shumë frikë që një vendim i tillë mund të krijon ndonjë precedent apo ndonjë reagim të madh lokal, qoftë protesta, po ne e pam se vendimi i tillë nuk u përcoll me ndonjë reagim edhe aq eklatant apo nxitës, kaloi pak si në heshtje, u pa që kaloi në heshtje se duket se morën atë që deshën apo jo. Para... Po pyetja është a forcohet më shumë në influencë negative? Do të isha shumë i kujdesshëm që ta quaja një respektim të vendimit të gjykatës supreme si ndonjë precedent apo ndonjë arsye për friksim ndaj kësaj apo asaj natyre. Kjo është e thjesht një vendim gjyqësor. Vendimi gjyqësor duhet të respektohen çfarë do lloj na pëlqyen apo s'na pëlqyen. Pra thjesht mos japim implikime apo ngjyrosje politike diçka që tek e fundit mund të reduktohet në një fushë e cila është strikte pronës dhe ushtrimit të detyrës dhe të drejtave. Tash është shumë e rëndësishme që Kosova përpara nga një pozitë jo lakmueshme e konfliktit me Perëndimin, e konfliktit me Meqtan, e konfliktit me Tiranën, e konfliktit me Shkupin, e konfliktit me Bruxellin dhe me Washingtonin. Fakt është kjo fatkeqësi, por është e vërtetë, nuk kemi nevojë ta gënjejmë njëri tjetrin, pse zotin Kurti edhe zonja Gërvalla Schwarz si ministre jashtme nuk është se kanë krijuar një miqësi apo një peisazh miqësor ndaj Kosovës në peisazhin ndërkombëtar në diplomaci, dhe unë po shpresoj se ky vendim i fundit, po edhe kjo votë sot dhe votat që do të presim 2-3 vota të ardhshme në 2 javë të ardhshme, do të jenë një faqe e re, një tabula rasa që do të ridefinon marrëdhënien e Kosovës me Perëndimin. Ashtu siç jemi sot, kam frikë se vullneti i miqve tonë, aleatëve, të cilë para rumbullak një qerek shekulli e shpëtuan Kosovën, e bombarduan Serbinë, e njohën Kosovën si të pavarur, po harxhohet, po soset. Kështu që po shpresoj se ne po hyjmë në një fazë ku do të ketë një mirëkuptim të ri për nevojat e aleatëve tonë, ata të kenë për neve, për nevojat tonë, dhe ketë një dialog strategjik, një dialog e cili përfshin interesat geostrategjike të Washingtonit, të Bruxellit, të Romës, të Berlinit në kalkulimet tona.
Deri tash ishte një farë politike gati si autiste në aspektin diplomatik, po flas natyrisht, ku thjesht mungon të një koordinim qoftë edhe bazik. Mos kam nevojë të ty përkëtoj. Kosova sot është i shteti vetëm në tërë Evropën, pos Rusis dhe pos Belorusis, që ka sankcione, ende janë sankcione të fuqi të bashkimit të rëvijat ndaj Kosovës. Mirë, po sa sankcione serioze janë këto, se në momentin që bëhet gjithë kjo punë, qoftë edhe nga Dora Bakojanis, por edhe nga elementë të tjerë ndërkombëtar për ta përfshirë atë në procese integruese, pse jo edhe në Këshillin e Evropës, duket se këto, le të themi, sankcione nuk janë edhe aq të ashpra edhe serioze kundrejt Kosovës. Nuk e di. Sankcionet në aspektin ekonomik janë mjaft ashpra, si më të fol për 40 miliardë euro që janë të bllokuara. Kosova nuk është shtet i pasur. Jo, patjetër, këtë e dim. Po, shpresojmë shumë që të ketë tërheqje të tyre apo jo. Me sjelljen e mirë të qeverisë Kosovës. Që aleatet e Kosovës kanë vendosur, po shpresoj se aleatet e Kosovës kanë vendosur të mbyllen sytë ndaj konflikteve apo antagonizmave apo mos keq kuptimeve që i kanë momentale me qeverinë Kurti, qeverinë e Kosovës dhe për hir të Kosovës, për hir të popullit të Kosovës, siç tani amerikanët ne kemi partner popullin e Kosovës, të lëvizin përpara sa i përket alo? Po, ju dëgjoj me audio zoti Selimi, po është kjo. Po shpresoj se ne do të lëvizin përpara mendimin e aleatëve për kundër keq kuptimeve që kemi momentale në aspektin e dialogut dhe në aspektet e asociacionit për komuna sërbe. Pra, po më duket se po shoh një tendencë që aleatët të ndihmojnë Kosovës dhe të mundohen ta izolojnë çështjen e dialogut dhe debateve që janë rreth dialogut prej procesit të antarësimit të në Këshillin e Evropës. Nëse arrijmë në këtë mirë kuptim, nëse arrijmë në këtë fazë ku ta ndajmë çështjen e asociacionit, nga çështja e antarësimit në Këshillin e Evropës, ne vota do t'i kemi, Kosova do të bëhet antare dhe ne flamurin do t'a vjerim në Strasburg deri në fund të vitit dhe kjo do të jetë një fitore më automatike për të gjithë kosovarët. Po shpresoj se kështu do të ndodhë, sepse në të kundërtën do të mbetet një kusht i fortë, kushti i procedimit të më të tjeshëm në gjykatën kushtetuese të draftit të statutit të asociacionit për komuna serbe. Nëse kjo ndodhë, kam frikë se nuk ka shumë simpati apo guxim që nga qeveria të procedohet me një hap të tillë, sidomos nëse nuk përcjellet me antarësimin e Kosovës në këtë organizëm si një quid pro quo, si një shpërblim për Kosovën imediat dhe për nevojat e përfaqësimit të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Po, zoti Selimi Tutem, dua një koment nga ana juaj edhe për sa i përket çështjes së dinarit. Disa takime në nivel kur e negociatorësh të dështuara, duhet thënë, pa arritur një konsensus. Ndërkohë, ndërkombëtarët vazhdojnë që të insistojnë për një marrëveshje të mundshme midis Kosovës edhe Serbisë për këtë çështje. Çfarë qëndrimi mbani? Për çfarë kompromisi flasin ndërkombëtarët në gjykimin tuaj? Duan pezullimin, periudhë tranzicioni? Ndërkombëtarët kanë qenë kohë gjatë qartë sa i përket dinarit, e mbrojnë dhe e njohin të drejtën sovranit të Kosovës që ta definon një para apo një monedh si të vetmën zyrtare për shitblerjen e Kosovës dhe nuk ka pyetje rreth asaj se a ka Kosova të drejtë. Por kanë brengën e disa mija, vjeta mija, pensioner, pleq, njerëz të ndryshëm të komunitetit sërb të cilët deri më tani kanë pasur përdorimin e dinarit në komunitetin e tyre si një drejt bazike e pakontestuar, ilegale, po jo me atë që Po japu një alternativë. Po japu një alternativë. Dash po kërkohet një periudhë më gjatë tranzicioni. Po. Atë sa kam kuptuar deklaratat nga O'Brien dhe nga evropianët, po kërkohet që të shtohen një 6 muaj, një vjet periudhe që të mundësohet hapja kontove personale për komunitetin sërb ka dalë dhe të krijohet një proces kredibil, transparent i tranzicionit. Unë po shpresoj se qeveria Kosovës me gjithatë do të gjenë mundësin që së bashku me Washingtonin dhe Bruxellin të gjenë një marveshje rrëdh dinarit. Nëse gjenë marveshje rrëdh dinarit, kjo ndihmon në Këshillin e Evropës. Ne tash kemi te për shumë kapitoj të hapur, debatus dhe nga njerë në gjak të nxehtë po shkojnë këto debate me aleatët tonë, kur që mirë është që Kosova së paku në dinarin të mbyllë një kapitull që mos kemi shumë pika kontestimi dhe pika konflikti me ata për cilëve këne kërkojmë votën dhe ndihmën.
Kemi asociacionin si një super tem, si një çështje madhore e cila është e kontestuar, e kemi dinarin si një çështje e cila është pak e natyrës dytësore, por megjithatë përsëri po është e kontestuar nga perëndimorët, dhe unë po shpresoj dhe atë çka kam dëgjuar nga burimet e mia perëndimore, është një presion apo një pritje nga Kosova që së paku tek dinari të lëvizin përpara drejt një kompromisi, ashtu që të krijohet një vullnet i mirë, një bazë që në Këshillin e Evropës aleatët tonë ta përkrahin Kosovën për shkak të tendencave për gjetje të solucioneve, koordinim, kompromise, diçka që pritet prej një antari i cili të Komunitetit Evropian, i cili dëshiron të synon të jetë partner me aleatët tonë perëndimor. Po, zoti Selimi, presidenti Vučić ka tërhequr shumë vëmendje gjatë këtyre orëve. Ka përcjellë një status nëpërmjet rrjetit të tij Instagram ku shkruhet 48 orë ku Serbia do të ketë lajme të këqija. Është thjesht një deklaratë për të mbajtur, le të themi, në prizë popullin e tij si një mjeshtër i propagandës, si një ish ministër, apo vërtet po paralajmëron diçka të keqe për Serbinë? Zoti Vučić është mjeshtri dramës, është aktor par excellence, është regjisor i problemeve dhe regjisor i solucioneve të problemeve që i krijon vetë. Pra, tash e shumë vite ka kriju një diskurs tipik Vučićian, që del në mes natës dhe bën thirrje dramatike. Pra, po viktimizohet. Vetë perëndimorëve dhe krijon kështu një sens të panikut në Serbi. Kjo ka qenë një vegël e tij e njohur. Tash sot me siguri për shkak votës sot se po na flet dramë madhe vetëtare. E ndërlidh me ka thonë Vučići. E ndërlidh me Këshillin e Evropës. Kosova është mirë që mos të fokusohet tek Vučići, po të fokusohet tek punët e veta dhe detyrat e veta të shtëpisë. Po të fokusohet te Vučići, atëherë do të mbesim edhe shumë gjatë peng i kurthave të tia verbale, retorike, dramatike, për nga një fizike dhe terroriste. Pra, ne kemi marrëdhëniet me Washingtonin dhe Bruxellin, do të jenë absolutisht në epicender të lëvizjeve tona. Mirë, dakord, jam dakord në parim me ju, po tani, kundrejt një alarmi të tillë, kanë qarkulluar gjithashtu edhe video, të cilat janë publikuar nga kryeministri i Kosovës se ushtarak janë duke lëvizur në kofi të territorit të Kosovës. Të le të mendosh se diçka po ndodh. Unë kam dëshirë që mbi propagandës partijake në Serbi, edhe propagandës deri diku partijake edhe në Kosovës elektorale edhe këtu, ti besoj miqve të Kosovës, KFOR-it, NATO-s, ambasadorit amerikan, atyre që mirë me siguri, ushtrisë tonë, ministrit tonë të mbrojtjes, edhe unë nuk kam kur farë dyshimi që Kosova sot është e mbrojtur 100% nga aleatët tonë, nga çfarë do agresioni serb. Këtë tha dhe partia edhe Gjimo Brajan për sëri, e tonë e aleatët tonë, ne kemi këtu ushtarë alamet të KFOR-it, kemi edhe ushtrinë tonë, prandaj të shikojmë detyrat tona shtëpisë, që Kosova të jetë, e keni atë librin e vjetër të fëmijëve, miku i mirë me shok shumë. Trimi i mirë me shok shumë. Trimi Kosova për të jetë trime në diplomaci duhet të ketë shumë shok. Ti mbajmë shok afër neve. Ta mbajmë Washingtonin afër, Bruxellin afër, Berlinin afër. Kjo kërkon nevojën për kompromis, kjo kërkon nevojën për ta kuptuar momentin geostrategjik për pas luftës në Ukrainë. Dhe kjo në alo? Dhe kjo kërkon që Kosova të kryen detyrat e veta të shtëpisë. Ne i kemi ca pritje nga aleatët, ato pritje është me rëndësi që ne t'i përmbushim ashtu siç dim, e jo të rrim nga një herë kokfort, pa dialog me Tiranën, pa dialog me rajonin. Kemi humbur shumë kohë këto 3 vjet e fundit, nga një mënyrë, në një mënyrë së tjetër ne u vetë izoluam në arenën ndërkombëtare. Uroj që kjo votë sot, edhe votat që na presin në javët e ardhshme, në 2 muaj të ardhshme të jenë fillimi një kapitulli të ri të mirë kuptimit në mes Kosovës dhe perëndimit, po dhe mirë kuptimit brenda Kosovës, se pa miq dhe pa votat e tyre, pa përkrahjen e tyre, nuk është se Kosova do të arrinte të ecë përpara. Ne kemi nevojë jetike që Kosova të bëhet antare NATO-s, partneritetit për paqë, kemi nevojë edhe votat e atyre që nuk na njohin. Zonja Bakojanis është shtet grek, po ta kemi edhe votën greke, rumune, slovake, spanjolle, pse jo? Kjo do të kërkon
më dhe o mos do të kërkon kompromise të reja. Jeta është kompromis, politika është kompromis, dhe po shpresoj se edhe Zoti Kurti pas mënastirit dhe qanit e ka kuptuar se politika ti e më hershme e refuzimit me qëfar do mënyre nga njëherë dhunshme dhe me gaz lëtësjels dhe qudirat të tjera të ketë këthyr një faqet të re të një diplomacie pak ma finoke, pak ma të menqur të fokusuar të dialogu i përhershëm me aleatet strategjik të Kosovës. Zotin Selimi, falim dhe rritë, knesi. Urim rëmje qëtë. Ju falim dhe juve shumë.